Ky ishte fleshi informativ i orës 9:30 dhe ne do të lidhemi tani për një lajm të fundit me Doriana Bezat, pasi një vale gjërë arrestimesh u shkruan mbrëmjen e smërkurës në Tiranë me urdhër të prokurisë së kryeqytetit, ashtu siç tham dhe pak më parë. Arrestimet janë bërë në bashkëpunim me hetimin tatimor dhe mësohet se në prangë kanë rënë të paktën 20 persona, shumica të cilëve janë biznesmen, pasi akuzohen për shmangje të detyrimeve tatimore. Të arrestuarit janë ndërtues rrugësh që kanë mashtruar me skemat e TVSH-s. Për më shumë detaje do të lidhemi me Doriana Bezat. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje, Enzi. Sektori i krimit ekonomik në policinë e shtetit dhe hetimit tatimor kanë për një hetimi disa mujor, kanë zbuluar një skemë mashtrimi me tatimin mbi vlerën e shtuar dhe zbulimi i kësaj skeme ka çuar në pranga 15 persona, kryesisht biznesmen në rikonstruksimin dhe ndërtimin e rrugëve. Dhe disa të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë. Kanë qenë të shumë persona të cilët janë shoqëruar në policinë e Tiranës mbrëmjen e djeshme. Pas zbulimit të skemës mashtruese, ata dyshohet se falsifikonin faturat për tatimin e vlerës së shtuar, duke i shkaktuar shtetit miliona euro dëm. Njësi se 4 ka mundur të siguroj edhe emrat e të arestuarve. Ata janë Albert Ahmeti, Shkëlqim Prodani, Besnik Pelivani, Astrid Lala, Shpresa Joandi, Fatmir Firi, Pajtor Buzi, Vangjush Ndirse, Rabi Kurti, Riza Roshi, Hadzi Sala, Elia Dimo, Arjan Beko, Mihir Ndreca, dhe Rapu Baduni. Të 15 personat janë vënë në pranga mbrëmjen e djeshme nga policia e Tiranës pas një urdhër aresti nga prokuroria e Tiranës, siç e theksova ishte një hetim disa mujor në kuadër të aksionit anti-informalitet që ka zbuluar këtë skemë mashtruese që dyshohet se i ka shkaktuar shtetit miliona euro dëm. Biznesmenet kanë qenë kryesisht në pushën e ndërtimit të rrugëve dhe rikonstruksionit të tyre dhe ata falsifikonin fatura tatimore duke përfituar kështu skemën e TVSH-s. Rimbursohen me vlerën e TVSH-s që nuk u përkiste pasi faturat ishin të falsifikuara. E qartë, Doriana, të falenderoj për informacionet. Faleminderit juve. Ishim në lidhje direkte me Doriana Bezat në kuadër të personave të arrestuar mbrëmjen e djeshme mbi aksionin anti-informalitet. Ne ndahemi këtu së bashku, shkojmë në publicitet.